Ke arritur ndonjëherë të dhe një sigurisht, fazë, sigurisht, sigurisht. S'ke ditur çfarë ke bërë? Që s'kam ditur çfarë kam bërë ca gjëra që s'i kam mbajtur mend. Tani në qoftë është një ta gjë. Po ti kanë thënë. Sigurisht, se nuk jam dhehur vetëm. Çfarë ndodhi? Atëherë historia, kemi qenë në plazh, që thua ti, ande nga jugu. Edhe kemi pirë, domethënë, mirë alkool, se isha me miqtë e mi. Deri në një moment sa isha aq i dhehur, sa orën e hodha te shampanjeri se kisha lën aty shishën se duhesh i ftoht. E mora shampanjerën pastaj edhe e pija kështu. Domethën pija. E hodha në surat dhe mora shishën dhe e kam hedhur sepse nuk mbaja dot më. Kjo ka qenë vetëm që mos pije. Që mos pija më. Ky ka qenë momenti që kam ikur zvarr nga aty.